ngjarje kriminale të pasbardhura. Unë do të them, po përmend 2 apo 3 nga mbështetësuesit, që janë me numër më të lartë viktimash dhe nuk po llogaris 10 vrasje të tjera, masakra e Dobraçit, masakra me Maliajt, vrasja e 2 fishë në Rinas, kemi njerëz të ratisur që me zor kapen. Një rast ishte në burgun e Kamështypjen të Reçit, u kap mas 3 muajsh, arratisi Altin Docit në Durrës, mungesë e kontrollit Po, mungesë e kontrollit të territorit, sepse këto janë evidente të dukshme. Andi, mafia dhe shteti e ushtrojnë aktivitetin me njërin territor. Kur shtohet aktiviteti kriminal, terreni ka humbur shteti, ligji. Kur paksohet, natyrisht dihet se kush pakson edhe gjeografinë e ushtrimit të aktivitetit. Dhe në këtë rast, kur ne kemi në çdo qark, marrim para një jave ka përfunduar le të themi hetimi për bandën e Solçeles. Dhe dosja është përsëri shtuar në gjykat, po. Por çfarë ka të këtë dosje? E din, tashmë janë publike gjërat, po lexoja dhe përfundimin e hetimeve që ka një ngjashmëri me ato të marrës masave të sigurisë, por është definuar tashmë edhe akuza dhe pretendimet e prokurorit. Zotëria atje kontrollon gjithë qytetin. Nuk kontrollon autostradën, kontrollon policinë, prokurorin, gjykatën, shëndetësinë, antidrogën. Dhe i ka gjithë. Do e morëm shefin antidrogës atë. Do e morëm të spitalet se ka tendra të spitalet. Janë tekste të përgjimeve, të bisedave. Jo vetëm kaq, por prokurorët do të zgjidhë edhe kryetarin e gjykatës dhe drejtuesin e prokurorisë. Pra bënte lobingu me vota të saktuara, me bakshishet e duhura, me qokët e duhura, që të shkonte të zgjidhte edhe drejtuesin e prokurorisë, por nuk ja doli, po mbetën miq, thotë. Kështu thotë në përdosje. Ka edhe tjetrën. Krye grup parlamentar, ata Orlando Balla, përmendet aty. Të na kryej këto, me kisha një pjesë të përgjimit, se me që jemi të aktualitetit, ta ilustrojmë edhe me... Berisha ka lexuar disa herë, o kam përshtypjen që se kanë, nuk e kam pa provuar nga përshtypjen. Njoftoi Pjentër Bujari takoi taun dhe i konfirmoi se MEF, kundërshtari, do shkojnë në SPAK me siguri. Pra garantoni se do ndiqen rivalet në SPAK. Dhe i thonë, i thuaj ti, zotri, të gjithë e kanë bllokuar, të gjithë grupi e kanë bllokuar taun, thotë. Në mënyrë që të kuptojë se nëse rregullon këtë, nuk i kanë krah. Por kryetari i grupit parlamentar, ish ministri i Brendshëm po flas. Sa mund të ketë pasur ndikim për shembull një individ nga Partia Socialiste në SPAK. Dhe nuk di pse super posaçmë nuk ka pyetur Orlando Balla për këtë histori, ai ka shumë dosje të tjera dhe më pas Target informoi Target dhe Suelçela. Ky është kodi i tij. Se sot ata informojnë ta ose ti bëj këtë për ne ose nuk do të lejojmë në anën tuaj në zgjedhje. Pra grupi ky është shtab elektoral, të cilit ta u i tha, nesër ndodh. E pjesë përgjigjesh. E dosi. Atë çfarë kemi këtu? Pra nuk kemi vetëm prokuror, gjyqtar, oficer policie, biznesmen. Kemi edhe ekipin politik brenda, në funksion të të cilit ta kryejnë të gjitha veprat që i shërbejnë politikanit, deputetit, pushtetit dhe si clearing kanë rrugë të lirë për të emëruar edhe trupat e policisë, prokurorisë, gjykatës, por edhe për ushtruar aktivitetin e trafikut të drogës në nivele ndërkombëtare. Pyetje Çollaku. Me gjithë to që tham, krimet pasbardhura, njerëz që largohen, nuk kapen e tjera me radhë që janë le të themi nuanca që definojnë të paktën një polici që thoshta nuk është në shina. Ka gjina, ka mëkate. Po, edhe kështu është e sëmur. Dhe mua vjen keq sepse nëse ju përmendit paktën citoni më saktë nga raportet që janë rreth 300 oficerë që thonë, le të themi, mund të jenë më tepër, por më tepër identifikuar si të përfshirë për këtë grup. Trupash rreth 13000, kupton sa të pastër ka aty brenda që mua realisht më vrimsen dhe edhe prandaj përpiqem ti bëjmë këto biseda shumë pozitiviste. Natyrisht duhet ta përsërisim këtë që organizata e policisë në 90% të saj është e përkushtuar. Kjo oficer policie që janë me draft, me overdraft. Po. Të përkushtuar, absolutisht. Nuk ju del rroga, zhytet në bank. Ajo përqindje kontrolluese, ajo është në telash, ajo është e përfshirë, ajo është në trafikun e drogës, ajo është me këta, sepse duke marrë porosit e një kryeministri që është vetë në krye të bandës, atëherë ata duhet të plotësojnë orekset dhe shijet e tij. Pra ndalen te një bandë e qeverisë. Po në Durrës, po në Shkodër, po në Fier, po në Vlorë,
duhet pyesim ndoshta ndryshe. Çuditërisht në Fier dhe në Vlorë Spaku s'ka hyrë fare, kjo nuk ka gjetë, nuk e di, kanë diçka nga Sky CC, kjo ka bërë çudi. Ndoshta duhet nxjerr Balluku linjën e Fierit me këtë dosje të madhe, sepse nga ajo çfarë di unë, edhe këtë dosje e Ballukut ka pasur materiale nga Sky CC, të cilët kanë shërbyer hetimit. Ka pas materiale nga Sky për këtë dosje. Edhe për këtë dosje, që i kanë shërbyer hetimit. Do ndalemi ta trajtojmë edhe atë. Mund të rikthehet policia në shina në një kohë të shkurtër nëse vjet i drejtues. Duhet të kthejë lokomotiva në shina sepse policia është në shina. Pra ka vend për pastrim të brendshëm, si në çdo institucion, edhe në prokurori, edhe në gjykatë, ka element po. Vetingu thjesht ka rritur çmimet. Ka rritur çmimet. Pas vetimut, çmimet në prokurori dhe në gjykata, që shkojnë njerëz që kanë hallëk selnure, ka përcjellë spitalin larg qoftë, thotë. Se orët pat ka e gjë se në spitale zgjidh hallën, do shkosh jashtë shtetit, shkoni do marrësh borxha, kredia, çfarë duash, por me drejtësi nuk shkon dot, se duhet presësh të marrësh kushtetuesen, ta të mbajnë peng 20 vjet derisa të marrojnë punë. Pra të rrjepin të gjallë deri në vdekje. Dhe kthimi i policisë në binarët e duhur, natyrisht është potencialisht i mundur, por kërkohet vullnet. Nuk kthehet policia me PlayStation. Dhe vullnetin politik e jep qeverisja, e jep kryeministri, vullneti i cili me këtë person që është në krye të këtij kabineti, me këtë ekip ministrash, unë them që nuk vjen. Në krye të ministrisë së brendshme, sepse për ta më thënë, nëse do të ndodh kjo dhe do të shkojnë pikërisht njerëz që kanë vullnetin për luftuar krimin organizuar, trafiqet, ata në dosjet e tyre duhet të përfshin kryeministrin e vendit. Mos ka ardhur momenti që vërtet kërkohet ndoshta. Mos ka ardhur momenti që kërkohet vërtet një polici e shëndetshme drejt rrugëtimit evropian. Tani, në krye të ministrisë së brendshme emërohet Lamallari, që të paktën vjen nga një, le të themi, nga shumë vite të qenë zëvendës ministri i brendshëm dhe unë pretendoj, kam le të themi një bindje që e njeh mirë strukturën e ministrisë së brendshme dhe mund të japi kontribut në këtë histori. Mbetet për tu parë, sepse ti je zëvendës ministër, ti je ministër, domethënë varësi direkte politike mund të ndryshon rrethanat, nuk do doja kurse si të paktën nga Lamallari. Megjithatë thash edhe një herë pres shumë në të jetë profesionist. Jo, kam dy episoda të do me thonë se letë. I kërkojnë, kam pas prokuror, kemi pas dokumenta që janë të shinë arkiv, se të hajmë ato i bje vish me parë arkivin. Dhe ku ai fliste për zbarë, ishe ministri drejtësie, fliste për zbarë dhe vendimeve gjyqtar, prokuror që i vonojnë, ndërkohë që prokuror gjyqtar ankohen tek ministri i brendshëm, sepse komisioni i posaçëm e apolimit kalon çdo lloj hamendësimi ligjor për zbardhjen e një vendimi, mbi një vit deri në 2 vite, ministri i drejtësisë kthen përgjigje që nuk kemi ne tagër ta mbikëqyrim këtë, po kush e ka. Ti ke rënë ndjeni të një vepre penale. Je ministri i drejtësisë. Edhe qytetari i zakonshëm konsiderohet fshehje e krimit nëse nuk tregon. Jo kur vjen me dokument nga një njerëz të sistemit që konstatojnë konsumin e veprës penale nga titullarët të institucioneve të reja të drejtësisë, nëse nuk e ke tagër të shqyrtimit që natyrisht e ke. Ja përcjell institucionit përkatës që mendon se e ka, se ka dini duhet ta ketë. Pra aftësitë juridike për ta identifikuar institucionin përgjegjës, mendoj se çmoj se i ka. Atë përcjell Inspektorati i Lartë Drejtësisë, si LD-s, me që e pas ka i LD-ja. Po si kthen përgjegjës zyrtare, pra edhe këtu je shmangur drejtësisë, je shmangur vële për dhe ke penguar. Për të mbrojtur kë? Duhet të vi porosi nga tek sepse, por analogjisht të kësaj, unë kujtoj kur Rama kërkoi të hetohet prokurorja e Shkodrës se nuk kishte hetuar në theth. Gjeli, e cila i kishte ndjekur të gjithë etapat e mori duke njoftuar të gjithë institucionet, të nesër ministri i drejtësisë asaj kohë Ulsimania, bëri një çarçaf 20 e sa kilometra atje, ku i kërkoi LD-s ta shkarkonte më një herë. Ta përzodhëm një herë. Po, dakor, ministri i brendshëm mund të reagojë. Jo, ministri i brendshëm. Ti po thua që fakti ministri i drejtësisë unë po vënë dukje sjelljen si ministër. Pak rëndësi ka të shpresojmë që janë 2 ministri të ndryshme. Apo e drejtësisë. Po këtë po thoya, të paktën të shpresojmë që janë 2 ministri të ndryshme dhe të paktën aty ku ka qenë le të japi kontributin sepse çfarë ka ndodhur që më shqetëson. Nëse në telefonin tim mesazhet orientuese nga kryeministri do të mbërrin, ai do të veprojë. Nëse jo, ai do të jetë indiferent. Të shohim. Si ministri e brendshme më pashme tha që na goditi protesta në momentin ton më të mirë. Në momentin ne ku jemi kur thret qameti me siguri, me trafik, kësaj duket momenti i mirë sepse duke para adresat mund të flasësh kështu.
Kjo më shqetëson pikërisht, sepse kur u prezantua Albana Kurçiu si ministre, nga kryeministri Rama ishte një orientim që do duhej që Ministria e Brendshme të merrej më shumë me kontrollin e territorit, edhe ndoshta me adresat që ne realisht pse të themi që nuk janë problem, se janë problem. A është ky problemi më i madh? Hajde diskutojmë. Djagshi. Okej, qofse djagshi. Organizata kriminale zyrtarisht. Çfarë thot drejtoria e përgjithshme? Ligji i policisë së shtetit thotë që drejtori i përgjithshëm është një organ administrativ, ekzekutiv, është le të themi personi i cili jep përgjigje ose duhet t'i jap llogari ministrit të brendshëm për prioritetet e vendosura. Tani, ku do japi llogari drejtori i përgjithshëm i policisë kur nëse Ministria e Brendshme merret me gjëra prioritare që janë këto dhe nuk është kontrolli i territorit, rendi siguria, policia dhe të gjitha me radhë. Ne duhet të shohim mirë, sepse drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, ligji ja mundson hapësirën e pavarësisë. Në organizimin e organizatës. Është pavarur, është një pavarësi totale, po themi, në kuptimin. Po, ligjërisht. Ligjërisht. Ai firmos rokadat, si i sapo larguari ka firmosur 33 masa para largimit, uljen detyrë, lëvizje, 33 para largimit. Ka bërë çokat e çunave përpara se tikte. Dhe një drejtues, duke parë se si do të vlerësohen karrierë dhe si të japi prioritet punës kolegëve me të cilët punon, duhet të ketë qasje tjetër, duhet të ketë një lloj orientimi ndryshe. Ai kishte ky që iku atë, ka ky që vjen. Skepticizmi im lidhet me sepse duke kujtuar edhe qeverisë të mëparshme në fashat e kohës kur ne kemi pasur një përmirësim të dukshëm të luftës ndaj krimit organizuar, ndaj bandave dhe me parametra të rëndë sigurisë, le të themi, të pëlqyeshme, jo perfekte, vullneti politik ka qenë dominues. Tani, nëse ke ministrin që votot për trafik drogave, nëse ke ministrat, nëse ke gjysmë e qeverisë që shkon në burg, dhe nëse policia, sipas asaj që ripërsërit struktura e posaçme, nuk sjell kallëzime, nëse doganat nuk sjellin kallëzime, nëse tatimet nuk e bëjnë, nëse drejtoria e parandalimit pasimit të parave nuk na ka sakatuar ndonjë pastrues, ndërsa partnerët na thonë që këtu po vinë miliarda euro të pastruara, atëherë këto të dhëna flasin që ata drejtues nuk veprojnë nëse urdhëruesi politik nuk ua thot ta bëjnë këtë punë. E qartë. Ata janë dëshmi e mosveprimeve dhe mosveprimi është element i veprës penale. Ky mosveprim na ka sjell ne që kemi një kriminalizim të ekonomisë dhe politizim të krimit. Pra kemi në grup parlamentar, unë kam thënë shpesh dhe ma ka qefi të rrithem, ne kemi në parlament grup parlamentar të Amerikës Latine. Dhe grup parlamentar të Amerikës Latine janë ta që financimet i kanë nga Ekuadori, nga Meksika, Venezuela, Kolumbia, ku edhe ditën e djeshme, pra forcat e sigurisë Ekuadorit në bashkëpunim me speciale të Shtetit Bashkuara kishin goditur një grup të lidhur fort me mafian shqiptare. Jo më larg se dje.